Megjithse përfaqësues të urdhrit të farmacistëve kanë lajmëruar se nga ora 11 deri në orën 13 do të pezullohet aktiviteti për të gjithë farmacitë që kanë kontratë me fondin. Në një inspektim që ne kemi bërë ora shënon 12, shumë farmaci që ndrojnë të hapura pavarësisht se kanë një kontratë, ndërsa farmacitë që nuk kanë kontratë kanë vijuar normalisht aktivitetin e tyre. Farmacistët kundështojnë listën e re të barnave të rimbursueshme që sipas tyre u ka shkaktuar dëm financiar, pasi disa barna që kanë blerë më shtrenjtë tani janë të detyruar të shesin me gati gjysmën e çmimit. Jashtë kamerës, farmacistët që nuk janë përgjigjur thirrjes së urdhrit të farmacistëve shprehen skeptik për bisedimet, ndaj edhe janë distancuar, ndërsa farmacistët që nuk kanë kontratë me fondin e sigurimit të detyrueshëm vijojnë shërbimin normalisht. Farmacistët në takimin me ministren e shëndetësisë ditën e premte shprehën qëndrimin kundër kontratës që sipas tyre është e njashme dhe kërkuan ndërhyrjen e ministrisë për të detyruar fondin e sigurimit të detyrueshëm të kujdesit shëndetësor të negociojë kontratën me urdhrin e farmacistëve të Shqipërisë. Përpara kryeministrisë, sot përfaqësuese farmacistëve nga e gjithë Shqipëria kanë zhvilluar një tubim paqësor për zgjidhjen përfundimtare të çështjes së kontratës, listës dhe problemeve të tjera të sistemit farmaceutik.